Ndërruar shikues se protestuesit tashmë kanë ndërmarrë një aksion para objektit të gjykatës kushtetuese të Kosovës. Nga pamjet e transmetimit drejt për drejt, shohim se ata po vazhdojnë ta spërkasin objektin e gjykatës kushtetuese të Kosovës me ngjyrë të zezë, pra duke thënë se vendimet e saj janë të turpshme, vendimet e fundit që ka marrë dhe duke kërkuar dërheqjen e kryetarit të gjykatës kushtetuese të Kosovës, zotit Enver Hasani.